Ecco, siete! Unio valinio! E ciam thire, ciam vedem! Pom thire ti o doi! Une thira? Po! E, po garbim s'kom thire te thire kingon, ciam me botas me tyre! Po hajde bujna pak mua bet o doi! Po hajde me hajde, po bot kia metea! Bash! E, kush je ti, qka bëne, pse egzistëne? Vala daj, unë jë muki më që mi e stradës, ju këm knu shqiptarve, talava. Që te pët fshishe? Ha? E, sa pore për jak në ndojës një kohë ma si për rinën që të? Pa ja, ve dajna, shqiptarve ju këm knu gjithë pa pare. E a pe shkyen një përdojen që të amë përdojen, këptëve. Si përdojen një për qefi, a? Shkyen, ajde. E ngoni shuka mana, mano more vlasnije, o more vlasnije, e ku pek në jo dojen, dhom që i ka përbije, o dhom që i ka përbije. E pis largit o hajte, buki pirin i karshie, o pirin i karshie. E mardoja man aman, o qka koke botije, o me shtog në qytet, koke duhet stije. O fo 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 fo. Pa që zëti veç këke shqiptar, e unë me shqiptar, se ti që kënë mara zezë, ma që dëna bësh njaka. Kisha ri për telefoni që ty, e ti kisha shti gjishtat shti kërë, kisha botë pa qovë. E, doj. I gale, më shumë në nëmës, i gale. Tuk. Ka, mëre për më gjoj, mëre muat, qysh, mëre për gjoj, dojen, mëre. Që e mërë këta njëzë, mërë që dojnë me të ranu, dojnë për shërë zëtit të një me s'ki, dojnë, a! Për di që të shkëm bre, bësht një akama që dëna që e kësha bo. Për e kësha, a, ku është e ku sëtë e kësha në gjithë? Për shë të këmina, a, ku të është e ku sëtë e kësha në gjithë, edhe isha shkuja kësha shti dy gjithët të në shtiket. Ha ha ha!